Por në cilën pik janë hetimet sa i takon personave që kanë shkaktuar incidente gjatë protestës? Për këto unë kam në lidhje të drejtë për drejtë nga policia e Tiranës gazetarin ton Besar Bajraktaraj. Besar, përshëndes, deri në këtë moment sa ka shkuar numri i personave të shoqëruar apo të arrestuar lidhur me dëmet të shkaktuar? Oljana, përshëndetje, pas provave që policia ka mbledhur gjatë ditës së djeshme, po ashtu të pamjeve filmike që kanë mundur të marrin në dispozicion gjatë zhvillimit të aktivitetit të protestuesve, deri më tani kanë identifikuar 13 prej tyre dhe në fakt 9 deri më tani janë në kërkim, ndërsa 4 të tjerë janë përballur me akuza, le të themi të paktën deri në këto momente. Nga 4 persona të cilët janë përballur me akuza, 3 prej tyre janë proceduar në gjendje të lirë, ndërsa një tjetër është arrestuar. Ndaj këtyre personave policia e kryeqytetit dhe më konkretisht shërbimet e komisariatit numër 1 kanë ngritur 4 akuza që kanë të bëjnë me prishjen e qytetësisë publike, shkatërimit të pronës me zjarr, po ashtu të kundërshtimit apo mosbindjes ndaj urdhrit të punonjësit të policisë dhe goditjes për shkak të detyrës. Këto akuza janë ngritur pas veprimeve që policia ka mundur të kryejë dhe ka faktuar përfshirjen e këtyre personave. Të paktën zyrtarisht njëri prej tyre është i arrestuar, ndërsa 3 të tjerët janë proceduar në gjendje të lirë. Për sa i përket personit të arrestuar, mund të themi që ka kryer sipas policisë veprime që kanë rrezikuar jetën e punonjësve të policisë, po ashtu edhe të pjesëmarrësve në tubim. Ndërsa 3 të tjerët, të cilët janë proceduar në gjendje të lirë, kanë patur veprime të tjera aktive ndryshe nga i arrestuari, mirëpo akuzat kanë qenë më të lehta ndaj tyre dhe janë proceduar në gjendje të lirë. Nga ana tjetër, oficerët e policisë së kryeqytetit dhe më konkretisht pra të komisariatit numër 1 janë duke vijuar hetimet për sa i përket dokumentimit të plotë të gjithë aktivitetit të protestuesve, ndërsa gjithashtu vijon edhe puna për arrestimin e 9 personave të cilët janë shpallur në kërkim. Policia kryeqytetit ende zyrtarisht nuk ka bërë një njoftim, mirëpo hetimet janë duke vijuar edhe me veprimet e tjera shtesë që do të dokumentojnë përfshirjen e tyre pasi gjatë mbrëmjes së djeshme me kanë ushtruar dhunë ndaj efektivëve të policisë gjatë momentit të përplasjes, po ashtu kanë hedhur molotov në drejtim të tyre dhe ka patur edhe lëndimin e 10 punonjësve të policisë. Ashtu siç kemi mundur të raportojmë edhe gjatë orëve të vona të mbrëmjes së djeshme, 7 prej efektivëve pasi kanë marrë mjekim në spitalin e traumës janë larguar drejt banesave të tyre, ndërsa 3 të tjerë kanë vijuar edhe përgjatë natës për të marrë një trajtim më të specializuar. Fatmirësisht, sipas edhe bluzave të bardha, nuk kanë dëmtime që mund të rrezikojnë jetën e tyre, kanë patur dëmtime nga djegja sipasoj e hedhjes së molotove. Njëri prej punonjësve të policisë gjatë qëndrimit në ambientet përpara bashkisë është përfshirë nga flakët, megjithatë është ndihmuar menjëherë nga kolegët e tij, po ashtu edhe të shërbimit zjarfikës për të shuar flakët, që mund të ishin ndoshta fatale edhe për të. Sigurisht do të vijoj në trajtim mjekësor derisa të kenë një stabilizim dhe normalizim të gjithë gjendjes shëndetësore. Gjatë mbrëmjes së djeshme, menjëherë policia pasi kreu edhe veprime bëri të mundur edhe sekuestrimin e rreth 15 molotove që ishin të vendosur në 2 çanta dhe sekuestrimi i tyre u bën në ambientet përpara bashkisë së kryeqytetit dhe çantat me molotov ishin lënë në fakt nga protestuesit, nga grupi i protestuesve, me njëherë sa po punonjësit e policisë hodhen gaz lotësjellës për të shpërndarë turmën dhe në këtë momente ata kanë braktisur çantat me molotov dhe janë larguar. Mirë po, kontrollet e policisë në ato momente evidentuan edhe 15 molotove që ndoshta do të hidheshin në vijim jo vetëm pranë godinës së bashkisë, por edhe të institucioneve të tjera siç u dëshmua edhe më pas. E qartë. Besar, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjellë sa i takon edhe hetimeve që po bën për protestën e mbrëmshme, incidentet që kanë ndodhur dhe personat që i kanë shkaktuar. Ishte Besar Bajraktaraj.